Në trikast të Solendos në Itali, u zhvillua Shkolla Verore e Traditave Populore në edicionin e saj të 6-të, një organizim i shoqatës Liquilba, në bashkëpunim me Institutin e Albanologjisë Kulturore në Tiranë dhe Universitetin e Salenos në Itali. Muzika shqiptare, kryesisht ajo e zonës së Korçës, u përfaqësua nga grupi polifonik i Arumunëve të Drenovës, por dhe i ansamblit të Korçës e Tevollit. Ne kënduam këngët folklorike sepse aty është një është një rregull që nuk mund të këndosh çdo lloj këngë, vetëm ato që i përkasin traditës dhe të jenë të pandryshuara. Vurare diçka sepse në mes popujve ka një ndjeshmëri shumë të madhe shpirtërore. Kur këndoheshin këngët baladat, si kënga në Plepi Vilishit ose Amerika, disa kënga të Arumunëve, atje njerëzit ndjeheshin dhe edhe preloteshin. Kjo do të thotë që popujt kanë diçka të përbashkët. Ishte një seleksionim shumë i mirë që kishte bërë profesor Josif Minga dhe një prezantim që përsoli Mikaela. Kam qenë dhe në shumë evenimente të tjera në vendet të Evropës, por këtu kishte... Jemi një grup vlah, me këngë vlahe, kemi rojtu traditat originale, të më thënë të këngës, të shumë loj këngësh, ka këngë trimërie, ka këngë vaj, ka këngë, të më thënë, gjithë loj këngë aty, edhe i jemi përmbajtur realitetit. Kemi marrë pjesë në grupin polifonik të Vlorës, kemi marrë në pjesë dyre në Maqedoni, tani së fundi ishim dhe në Itali, me kërkesë të atyre, edhe ne kemi kënduar edhe këngë vlahe, edhe këngë shqip, popullore, originale, pa orkestër. Ne dhe në Itali jemi pritur, mund të them që kemi përshtypjet më të mira. Në këtë veprimtari morën pjesë studiues të muzikës nga shumë vende të botës. Shqipëria përfaqësohet nga etnomuzikologja Mikaela Minga, e cila në studimin e saj ka bërë një prezantim të muzikës tradicionale korçare në 10 vitet e fundit. Ndërsa repertori ishte përzgjedhur me kujdes nga kompozitori Josif Minga.